Përgatitjet për një sezon të ri turistik edhe më të fuqishëm se ai vitit 2023 nuk kanë lënë paprekur dhe infrastrukturën rrugore të Sarandës. Rrugët kryesore mbi shëtitore janë duke u nështruar një rekonstruksionit tërësor. E dallueshme është se rrugët ku po ndërhyet do të ofrojnë më shumë mundësi lëvizjeje në këmbë, duke shtuar dukshëm gjerësinë e trotuareve dhe duke ngushtuar korsinë e automjeteve, çka bën të detyrueshëm qarkullimin pa shpejtësi në qytet. Po mundohemi me mekanizma tan, me njerëzit tan, që dhe bizneset të kenë aksesin e vetë ku të punojnë, me dhe netën e aci puna. Është plani i punës që bëjmë, hapim ato pjesë akses që të kemi mundësi të mbyllim fund prilli, mes maji të kemi mbyllur, të kemi zauruar. Më shumë imazh dhe funksione pedonale e do të ketë pas investimit dhe rrugët që qarkojnë parkun Miqësia të njohur si Shatërvane. Ka një investim të pjesa e parkut Miqësia, që është rikonceptimi ndryshe i Shatërvanit, sistemimi komplet, ato rrugicat e betonit, një stacion pompimi dhe këto dhomat e tjera që ka të shërbimit, dhe pjesa e trekëndshit, pastaj e sheshit, është një shkallare. Përmirësimet e projektuara pritet të shtrihen edhe brenda hapësirave të Shatërvanit, i cili do të organizohet me një koncept të ri për të ofruar më shumë çlodhje dhe rekreacion për të gjitha moshat.